Po ku ki vëmendje bre te? Po ti me vëmendje, me ki që vëmendje, mon. Vëmendje bre te? Trus bëti, trus e. Kërkushe si e heq. Ane te, asti si kërkushe heq. Prrrrjasht, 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 te lutë, te lutë me lera, te lutë, te lutem! Kushet e mësie publik? Te lutem e lera ha! A ka mësi kur flisni... Kur flasme mësë mdrima për ka smerë, okej? Kur flasme mësë mdrima për ka smerë, po e bërtisni shumë pra... O, bërtasë, bërtasë e punë e mështë! Po mësë bërtisni pra, bërtisni... Unë ku foli, ne më të dëbu të vëmë të të dëbu. Marije, te lutem e lera ha! Këta ishën të smukë. Malera! Ule dhe pak, ule dhe pak. Të lutë malera hat! Te lutë malera hat! Te lutë! Në vërë zonë jatë po një, shak, kive, burë. Shtiju të një. Ta që është këtë ndronës, ta shpaj. Shtiju. Ti, a për shërë që këshërë është, mu për të foli që është du shmere. Ti që smunë është patë. Këtu në shpetë ti, mos më konë rënjesë, ti s'ki me konë bënë kësi mua debate, kësi mua beti, kësi loja këtë dihune. Pranoje, që to bënë i sinqerë pranoje, që smunësh. Smunësh. Pa ma parasishë... Jo, që ne... Së po thomë, në ofendime me shkua, amo... Smunë. S'pe ofendoj, Allani. Jo, unë thash... Jo, unë thash për ofendime, thash, jashtë ofendime që ti pa to smunësh. Aje më konë të fitnesit ti del e nga të smoni tu s'po din ajo gjuhet me fjallë edhe që të fillon. Dhe me thonë, nuk mund pa to. Me full realitetin. Ta është ti muhaje sa dushë, une njofë, une. Jo prej jashtë, po dhe prej jashtë... Njofë, njofë, prej jashtë, Allah. Njofë se qish bërë, se qish folë, se ku di une. Nuk gjova? Oris. Kupton, pa to s'mune, nuk qkon pa u... Po, zonë, o, Andreja, është realiteti kjo. Unë edhe për Andreja, zonë, është në fillim, unë nga të mua ka lujtën, ki lujti, mos më konën, shembol, apet s'ki me konën më kapën, me bohën mua betë, ose me ngucën, me shku të gjumim jam.